shumë e ngarkuar këtë kohë? Kjo është koha, prej 4 vitesh koha më e ngarkuar e vitit që un kam, kështu që po. Akademia shfaqet edhe ne kemi tashmë edhe komshin, çketi me komshin se do doli nami që kishte ardhur majtundës nga komshinët e tu dhe the hajde bëjmë një shfaqje për komshin, apo s'u. Ai ne ka Florin fakt se është ai shkaktari që ka vënë firmën dhe vulën në skenarin të komshinëve. Edhe çpatëm, patëm atë që menduam që do ishte pallati i fundit para fabrikat në Tiranë. Ku do të mblithe në krye qëndër një familje tironse Demba Baden dhe rreth tyre pasaj zhvillohen të gjitha ngjarjet me të gjithë komshinë që përmban pallati me karakteret ndryshëm, me një italian mashtrues, me motrën. Ku i kem bledhur të gjithë? Të gjithë aty janë. Gjithë aty. Gjithë personazhet që na i cin ndonjëherë në majtundës janë bledhur në këtë shfaqje që mori shumë duart trokide dhe është pritur mjaft mirë. Në të vërtetë po. Dhe është një merak qa... personali yti si producente, si njëri që ka kuruar në tërsi, si do të shkojë shfaqja, si është ky proces i para dhe pas? Kur e shijon pastaj. Unë kam me shumë pasion gjithmonë pjesën e prodhimit të një produkti, të projekti më saktë. Mundohem të akuroj në detaje, deri tek ftesa, deri tek dizajni i ftesës, domethënë unë futem edhe jam gjithmonë në komunikim me dizajnerin ton. Është proces shumë i bukur. Domethënë momentin që ne pastaj dalim në skenë pas gjithë atij procesit, në fakt ne për komshin kemi punuar 6 muaj. Edhe vendosim që në fund fare ta nxjerrim tek teatri i akademisë tonë. Në një farë mënyrë edhe për të promovuar akademinë dhe sallën e teatrit, por edhe pse jo mos ta bënim aty. Kemi shumë dëshirë që ta japim në një nga teatrot e kryeqytetit dhe pasaj pse jo të lëvizim edhe në për qytetet e tjera po. Më pëlqeu ideja që nuk mbetet vetëm tin, koncepti që është vetëm i adoleshentëve dhe vetëm. Është një shfaqje që mund të marrim edhe nënën, mund të marrim edhe mamin, mund të shkojmë ne të dy për një fundjavë. Nuk është e kufizuar edhe pse ata janë protagonistë? Është vërtet. Jo, është nga, domethënë publiku është nga mosha 4 vjeç plus, e sigurisht më të vegjlit janë të papërqendruar, qeshin edhe qajn, edhe shpërqendrojnë aktorët, po nga mosha 4 deri në moshën 100 vjeç, domethënë mund të vinë të gjithë që ta shohin. Kjo, ja, zemra ime. Ne të dyksu lëre, e anulloj tani bisedën se pa mi drita aty, por nuk i distancoj. A i futet nga mami se ka, e ka miku mbrënda. A i shion, është gjithmonë aty në mami? A i shion, a i është publiku më i përgjeshëm. Tani duket shumë pyetje klishe, ta bën një artist, po do s'do kur a i është me një mami artiste, me një baba artist, kam përshtypjen që induktohet shumë naturalisht skena, muzika, duart rokitja. E disi, Irmal, kur isha e vogël, që më thënë që 12 vjetë që unë jam futur në rrugën e artit, edhe kur lëvizni me kripmjallëzat, kisha kolegë, jo kolegë, po dhe më thënë punoj njës të një institucioni që thoshin vajza im ose djali im, tani punon këtu sepse që të vogulun e kam pas marrë me vete etj. Dhe unë thosha sa do doja dhe unë domethënë që mami ose babi të punonin diku që unë të rritesha në televizione. Dhe kridi po rritet ashtu siç unë kam dashur. Dhe po se çfarë do bëhet pastaj? Jo, kjo është çështë tjetër, por të paktën ai e ka elementin e skenës, muzikës, teatrit dhe jo vetëm për shkak të dy prindërve artistë, edhe është fat në jetë. E përmendë shumë i kripmjarëzat, të rinjt, akademia jote që promovon një rrit, thuhet që të rinjt sot nuk kanë fare lidhje me artin, duan vulgun, duan zhurmën, duan skandale. Ti po përpiqesh me kolege miq të tjerë që të japim një standard artistik. Ti kanalizojmë një vendimarrje, çmendur kjo e jotja kur thuhet që këta të rinjt duan apo është një paraqyqim që duhet marrë fund njëherë për gjithmonë. Që është e vështirë dhe është e vërtetë kjo që ti thua, është shumë e vërtetë. Domethënë un jam kontakt 90% të kohës me adoleshentë dhe me fëmijë. E shoh shumë mirë edhe nga afër edhe nga larg nga rrjetet sociale, pra që ata janë shkëputur totalisht nga gjithçka që ne mund kemi menduar për shembull moshën e atyre. Shumë larg asaj që ne kemi qenë. Ti e përmendë, ne të dy vdisnim të bëheshim pjesë një projekti. Sot ti ja jep dhe ata hezitojnë. Më korrigjon nëse jam gabim. Hezitojnë, po. Jo, nuk je shumë sakt. Madje ne hapim audicione her pas here që të marrim aktor të rinj amator në thonjë ajo që kanë mbaruar një se mendojmë po, mendojmë që përveç se duam t'i japim zë edhe duam t'i ndihmojmë dhe t'i kanalizojmë në një rrugë artistike që jo të gjithë do të bëhen artist, po të kenë një background dhe të kenë një eksperiencë ndryshe nga moshatarët e tyre. Bëjmë audicionet, vinë, shumë prej tyre kanë në mendje pjesën e parë paranë, pastaj vinë edhe ka një arrogancë, dhe me thënë që është e pa kuptueshme, pa personalisht nga unë është e pa perceptueshme që një adoleshent, për shëmbull, nuk e di, mendojnë ndryshe, Ermal,
ndryshe, domethënë kur e mendoj veten time në moshën 12 vjeç, dhe kur shikoj një fëmijë të akademisë 12 vjeç, unë i paralelizoj të dyja dhe them nuk ka mundësi të përbashkët, ëh, si ndryshuam kaq shpejt në kaq pak kohë jemi bërë. Gjeneratat janë kështu në dy kahe të ndryshme. Duhet kesh durim edhe në elementin e producentës të supermarkës, janë të gjitha këto eksperjenca që të kanë dhënë durim. Ta ulesh pak atë nervozizme për thënë Klea prit, hajde që të co pak se këtë breze është, këtë gjeneratë është. E para që më ka ullur njërë, ka shën kridi që mua më ka realisht më ka dhënë atë qetësinë dhe durimin. Pastaj, duke u rritur, sigurisht ti kupton që prit një sekond se nuk bëjnë gjërat me... Me nëzitimin e madhë për të thënë që... Po, është kjo një moment që ti po e shion, flas në elementin e një supermarje të një drejtuese... Po e shioj shumë. Si të njerëzit gjithmonë të kanë parë në ekran, në prezantime, në festivale, në muzikë, o zotë, ku nuk të kanë parë, dhe tani duket sikur ka një tërheqje në prezencë të tënde të drejt për drejt, po ama ja ku je duke kuruar gjithçka, është po, ndoshta një nga gjërat që do ta brendosh si tënden. Patjetër që po, un po investoj. Ja, e kemi pa këte, është njëra këte, një simpatike këte. Ja, e kemi edhe në foto Klean, po. Un po investoj gjithçka time tek prodhimi dhe tek të qenurit producente. E shijoj, më pëlqen, e dashuroj. Gjithçka që dua të bëj tani është që të prodhoj projekte të ndryshme, teatr, seriale, filma, dhe çdo gjë tjetër, domethënë që akademia e përfshin. Shfaqja do të bëj xhiron edhe dash zoti për te Tiranës, kështu që njerëzit do të kenë mundësi ta shohin. Tani ka një shkëputje definitive nga muzika, nga prezantimi, nga programet televizive. Është me cikël, mendon që Klea mori pak nga të gjitha dhe tani je këtu më mirë? Mendoj që po. Domethënë te muzika besoj që jam shkëputur. Mund të bëj një këngë për qef, një herë kaq, po jo për profesion, nuk e ka menduar ndonjëherë, as do ta mendoj ndonjëherë. Sa i përket moderimit, po, me dëshirë jam të rrequr, sepse nuk e shikoj më televizionin ashtu siç unë dua të jetë. Dhe se po thuat shumë shpesh. Po. Dhe çfarë nuk është sot televizion në lupën e Klea Hutës? Çfarë të mërzit sot nga të bërit televizion? Më mërzit që... Modelet, prezantuset, prezantusit, formatet... Po të gjitha nga pak. Të gjitha nga pak, e më shqetson më shumë fakti që nuk... Dhe më thënë publiku është ushqyer gjithë këto vite me antivlera. Dhe në momentin që ti do të bësh një gjë që ka vlerë, nuk të shikon njëri. Sa do e standardizuar, sa do vlerë të ketë ajo gjë, nuk të shikon njëri, sepse në fund të ditës duan sherret, duan dashurit, duan qa thaj, qa i tha kjo. Më thënë, thashe theme. Njerëzit kanë qef të zien, të bëjnë shamat. Nuk e di sa e vetëdijshme ishte, këto ditë u bëre virale për shkak të videos rrodhe me djalin, të Pelenave, u bëre lajm gjithandej. Ç'është kjo mania për të kritikuar gjithçka? E priset ti në fakt er pas here merr shumë komente në rolin e mami tani, jo të artistes? Marr, përgjithsisht marr komente shumë pozitive. Atë komentin e Pelenës, me thënë të drejtën, nuk e prisja fare. Në botë, gjë e fundit që mua më afektoi, nuk më afektoi as pak. Kjo është një video në avion. Kjo u bë, mora e shenë të nani, jo? Jo, video ku unë ndroja Pelenën kritit në një resort në Dubai, ku unë kisha, dhe me thëmë, penges për të ndruar djalin, sepse nuk kishin kushtet për... Dhe unë pëthosha që një restorant, Dubai, në unë s'kam ku ndroj djalin, edhe isha në kushtet këshu të vështira. Dhe prisja hilaritet në komente, në dëmë, dhe me thëmë, po më erdi dhe ky mesazh tek, që thoshte që me një fjalor, do më thënë, që vjen nga një grua, edhe nuk përse mua më habisin më, po që prapë them, pse duhet jetë edhe kjo? Dhe nëzora, dhe me thënë drejtën e nëzora për ato mama që vuajnë realisht nga gjykimi dhe nga fjalet e njerëzve për rreth, qoftë familjar, qoftë shoqëror. Mua s'më ndikon fare, absolutisht, e kam thënë edhe tek videoja, se si e rrisun kridin e di unë, qash me mira për të e di unë dhe aji, edhe nuk më mërzit, do me thënë, komenti që më vjenë. Ka bezdisur shpesh Klea, se nuk është vetëm rasti jotë, po her pasere në Shqipëri, ndoshta edhe jashtë, po këtu jetojmë, është kjo mania për të na mësuar gjithmonë, si ti është shoki mirë, shoqe mirë, mami mirë, babi mirë. Nuk të thonë a ke nevoj me të ndimu, që besoj të ishte e hishme, po ti nuk je mami, ti nuk je prezantus, ti nuk je këngëtare. Kjo mania për të ulur fuqin tënde. Të ka ardhur majtundës për shembull kur të tregojnë si ti je mami e mirë? Me thënë të drejtën, po. Dhe jo vetëm tek mami, po ke të gjitha gjërat që ti the.
është një frymë paksa agresive dhe negative që më përpara unë gëlltitesha dhe nuk reagoja, nuk flisja. Po sot kam arritur një pjekuri emocionale që i bëj blok kujtdo, do më thënë që arrin ose që pretendon të më transmetoj një energji negative, i them stop, diçka do më thënë është baj për vete, nuk e dua fare atë që do të më mjapësh. U bëre pishman që u bë, ishe gjithandej online, pastaj komentet, xhiten komentet. Unë u argëtova sepse normal ishin 3 komente që unë mos më ngris zërin, të lutem. Jo. Shiko, ishin 3 komente të cilat vetëm ato të treja që unë reklamova ato ishin. Okay. Dhe unë kisha 2000 suportuese që kleja në DM, njerëz të tjerë që flisnin dhe suportonin. Unë e thashë edhe në video që për pjesën e pelenave nuk kam si thua nevojë në thonjza për mbështetjen e mamave të tjera, thjesht ne ishim në një tavë kur i thon. Se prap kridi do ta heqi pa persin ose pelenën kur ti doj. E kam thënë edhe në video, kokra i qefit. Po për shkak të punëve që bëjmë, jemi gjithmonë në lupën e komenteve. Po, e vërtet. Mrzitë shti, giti, po ashtu është në lupën e komenteve. Si është raporti komenteve në familjen tuaj? You don't care, mërziteni, ka raste që mërziteni, jeti apo giti që i vëre më shumë? Jemi rejgjur nga kjo pjesa, nuk është se ulemi ndo njerë në darkë që themi shiko që a shkujti ky e që a shkujti jo, fare. Okej. Okay. Po raporti me nëna që të shkruajnë, të marrin sugjerime, me nëna pastaj është gjë është shumë e bukur. Sepse ti kupton që ti po frymzon disa nëna të tjera të reja. Zëmë. Edhe sinqerisht më bëhet shumë qefi. Kur je beqar, gjej një. Kur e gjej një, marto. Kur martohesh, bëje një. Kur e bën një dhe ke dashuri, bëj një tjetër. Ja, mund ta nxjerrësh natën që ke për brenda kleja me këto pyetje tani. S'kisha bër as 40 ditë që kisha lindur Kritin. Kriti po bën 3 tani. Imagjino, që 40 ditëshin niste tjetrin. Imagjino pak gapin nga 40 ditë djali në 3 vjet. Vazhdon. Ti natë moment me siguri ke dëgjuar këngën e Rona Nisliut. Më lini të qaj. Jo, nuk flas fare. Them, okay, vazhdo refrenin. Cilat janë surprizat më të bukura që Kriti ka dhënë edhe si njeri, në kuptimin edhe të mëmësis, në kuptimin e përgjithsis, e ka ndryshu radikalisht Klean? Nuk po. Përveç se radikalisht, nuk mund të them, do me thënë, 2-3 detaje që më ka ndryshuar, sepse ka ardhur gjëja në... Zemra, ja, video të tjera. Po, ka ardhur shumë... Gradual, ja? Gradualisht, në kupton edhe, çdo gjë ka superuar tjetrën, po, më ka ndryshuar pa fund. Unë gjithmonë kam qenë natyrë që i kam dashur fëmijët, edhe unë e dija që e vokur që 26 vjeç unë do bëja fëmin e parë. Edhe... Si është lufta e djalit të mamit apo e djalit të babit? Një luftë tipike shqiptare. Ai ka zgjedhur që të jetë djali i mamit. Po është me gustun. Ja. Për ca gjëra tha Ermali vendosin pikat mbi ja, po djemtë e kanë gjithmonë me mamin, a e di? Është vërtet, është vërtet. Ti më kë ke për shkak? Me mamin, absolutisht. Kështu që ai vdes për Gitin, ëh? Patjetër, kjo është një tezë zyrtare tani e Gitit, bën një gocë të dytën edhe. Atë doj. Rregullojmë politikat. Kemi një countdown 5 minuta bash, pyetje shpejtësie. A do të dali, do t'ja dali Klea Uta për 5 minuta e heqim dashurinë se un kur shoh beba e kam mendjen vetëm te fëmijët, i dua shumë. Faleminderit regjia. A do t'ja dali Klea ti përgjigjet gjitha pyetjeve nëse për 5 minuta përgjigjesh, merr të drejtën absolute që shfaqen ta vësh në 6 qytete të Shqipërisë e mbyllim ne këtë marrëveshje. Kështu që do të luajmë për po zemra. Jemi gati. Nuk e besoj, dua të shoh ato. E kemi kontratën gati. Jo, nuk dua kontratën. Po zemra. Të firmosur nga Bashkitë për Kace. E kemi gati. 3 2 1. Pyetja e parë është kush ka lindur në 13 korrik? Un. Çfarë bën mirë si një gafore në horoskop? Si? Çfarë bën mirë si një gafore në horoskop? Dashuroj. Po keq? Nuk gatuaj. Çfarë do të thonë njerëzit kur dëgjojnë emrin Klea Huta? Do ta dëgjosh nga të tjerët për Klea Hutën? Se kuptoj. Çfarë do të thonë njerëzit për Klea Hutën që keq ta dëgjosh? Njeri i mirë. Më mirë Klea e ekranit apo e muzikës? Ekranit. Më mirë prezantimit apo teatrit? Teatrit. Arritja jote më e madhe deri më sot cila është? Kriti. Do bëj atë që bën sot edhe pas 10 vitesh? Po. Mesa zile, alarmi, zgjohet Klea Huta? 2. Flevon apo zgjohesh herët? Flevon edhe zgjohem vonë. Më mirë horoskopi apo kafja turke? Horoskopi. Më mirë syri apo nami? Syri. A ke lexuar ndonjëherë letrat? Po. Për çfarë thua më shpesh o Zot më ndihmo? Për gjithë ato që më acarojnë. Për çfarë thua më shpesh o Zot, faleminderit. Për familjen. Çfarë bën mirë si një bashkëshorte? Dashuroj. Çfarë bën mirë si një mami?
Dashuroj. A ndihesh shumë për këtë delur nga Algiti? Po. Për çfarë grindesh më shpesh me të? S'më le të shprehem. Kush kërkon më shumë falje, ti apo Giti? Të dy. Kush është më romantik, ti apo Giti? Unë. Më xheloz? Të dy. Jo, jam... si jemi hënëse. Cilët janë punët e shtëpisë që ti gjithmonë urren? Gjithë. Cila është rrëmuja më e shpesh që bën kriti? Lodrat. Çfarë të mungon nga ushqimet e mamit? Më sjell çdo ditë. Çfarë gatuan ti gjithmonë keq, një dramë? Çfarë e kritikon më shpesh veten? Për çfarë e kritikon më shpesh veten? Që prekem. A je njëri me fat? Po. Në cilën fushë të jetës do dohet kishe më shumë fat, Kleauta? Në shëndet. Çfarë të sjell gjithmonë ters? Nuk kam. A e këthe në rrugën nëse ta pret një macë zezë? Po. Pse pica është rrethore dhe vendosim në kuti katrore? Duhet pyesim italianët. Nëse në një gare ke kaluar të dytin, e sata është Kleauta? E dyta. Babi Maris ka 5 vajza, nanën, nalën, nini, nonon, si quhet vajza e 5? Marisa. Bravo, çfarë bën gjithmonë para se të ngjitesh në skenë? Lutem. Të vjeni natë që Giti fiton më shumë lekë se ty? Jo, shqyr. Lekët në shtëpi menaxhon më mirë ti apo Giti? Giti. Më mirë beqare apo e martuar? E martuar. Çfarë të mungon nga beqaria? Shumë. E jesh gënjur ndonjëherë nga kolegët e tua? E jo. I thua shpesh vetes je më e mira? Po. Çfarë nuk fal dot në jetë? Trathin. Nga 110, sa korekte janë takimet e punës? Çka? Çfarë bën Klean sot gruan më të mirë në botë? Mëmësia. Thua më shpesh të dua apo dëgjon më shpesh të dua? E them dhe e dëgjoj. Më mirë ushim shtëpia apo restoranti? Shtëpia. Më mirë filmi apo teatri? Filmi. Makina apo bicikleta? Makinë. Avioni apo tragjeti? Avion. Më mirë hekuri apo larja enve? Larja enve. Pranver apo ver? Ver. Jeans apo tuta? Jeans. Mishpuli apo derri? Asnjë. Viçi apo qingji? Viç. Pica apo sanduiç? Sanduiç. Speca me gjizë apo turshi? Speca me gjizë turshi. Fasule apo bamje? Fasule dhe bamje. Karkalec apo midhje? Karkalec. Sa ka qenë pagesa më e lartë që ke marrë deri më sot për shkak të punës? Mbi 10. Më e ulta? 5. A je njëri kureshtar? Po. Çfarë nuk do doje ti kur të dini njerëzit për Kleautën? Privatësinë time. Shkruan më shumë mesazhe apo preferon telefonatat? Mesazhe. A je lek borx? Jo. Të kanë ende lek të pashlyera, po. Nëse ke dhënë, po, kush, mund ta themi tani tani jo, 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 jo. Me kë i ke telefonatat më të gjata? S'kam. Kujt i jemi njohur në jetë? Zotit. E ke tepruar me xhelozin? Jo. Të qanë të bësh më të fort apo më të dobët? Më të fort. Më thuaj vetëm një fjalë, vetëm një për Elgit Dodën. I mrekullueshëm. Gri Doda. Jeta ime. Elvana Gjata. Diva. Ermal Mamaqi. Nuk e di. Flor Binaj. Artist. Pandi Laço. Profesionist. Adi Hila. Profesionist. Elma Doresi. Profesioniste. Kristina Baki. Yll e bukur. Noizi. Super talent. Një fjalë për Arbana Osmanin. Talent. Alketa Vesiu. Talent. Vera Grabocka. Super talent. Luana. Talent. Enca. Okay. Një fjalë për Kesi Tolën. Zemër. Çfarë i jep sot kuptim jetës së Kleautës? Gjithçka që bëj. Çfarë do doje ti të ndryshoje mentalitetit shqiptar? Mendsinë. Çfarë do doje ti ndryshoje sot muzikës shqiptare? Tekstet. Çfarë nuk të pëlqen te këngët e Gitit? Ka një ca fjalë. Kush është kënga që nuk të pëlqen nga Elgit Doda? As kam. Kënga që pëlqen më shumë nga Elgit Doda? Ke gjetur të vërteta që të kanë lënduar? Më jo. Një ditë pa celular, si do ishte për Kleautën? Detox. Të trëm vdekja? Shumë. Nëse një zarf ka ditën tënde të vdekjes, do e hapje tani? Më thuaj tre gjëra që i uron vetes për 5 vitet e ardhshme. Shëndet, begati, lumturi. Çfarë të bën ty sot shumë seksi? Vetbesimi. Për çfarë je sot falënderuese Zotit, Kleauta? Për familjen. Ndalojeni kohën, 12 sekonda, nuk e ka bërë askush. U tregova dhe unë shumë mirë me të drejtën se kam qef shfaqje teatrale. Tani më piu mua e zeza. Hajde tani kontratën. Ajo jo, tani. Do merresh ti me bashkinë, ti personalisht. Ajo, bashkinë e Beratit ta mbyllun. Okej. Okay. Jo, jo, 5, më the 5. Jo, Bera, ta mbaroj. Beratin 1, Korçën 2. Se kam marrëdhënie shumë të mira me njësitë atje. I ke të mbyllur, ju lutem, shfaqja në Berat 1 dhe në Korç 2 të jenë të mbyllura. Tre të tjera stafi jot. Në RTSH deri tani janë 20 personazhe, je e para që e ke thyer, por edhe në programet e tjera, po. Askush zemra sa ka dal. E kam vështirësuar dhe un pak situatën, tregova shumë i mirë me të. Po dhe un isha e qetë për të përgjigjur në fakt. Faleminderit gjithsesi. E vlerësoj dhe të shmoj që më vlerësove punën time për të shpallur fituese. Regjia, ju lutem, kemi një siglet se tani do e pije zeza. Rikthehemi pas pak.
në fakt ishim duke u grindur, më premtove shumë bashkije, Erman, mbyllë vetëm Berati edhe Korçën, do të zgjidhim ca bashkitë të tjera, Kleuta, Napju e Zeza. Me zipo pres. Tani. Të shikoj mesajin tënd. Tani. U kryje. Nuk, jo, do të mbaroj fjalin aty ku do ajo, se nuk ndroj mua bet. Tani, the sot do bëjmë programe televizive që janë në momentin e tyre diskutuese. Gjithë i përfshihet her pasere për shkak të kompozimeve që bëjmë programe të reality. Vjet për Donaldin, këtë vit për Luizin. Jo, ishte, do me thënë, si me thënë, kërkese produksionit që absolut, ishte... Absolut, nuk thëmë për Bigun dhe për drejt. Vjet ka qënë, më... për Donaldin, se ishte miku ti më i ngushtë. Ti do ta bëje një Big Brother si banore, jo si prezentuese? Jo, jo. Jo. Kjo mania e të gjithëve për të qenë VIP në Shqipëri, të ka bezisur ndonjëherë? Jo, më jo. Secili, dëgjoj. Ka vend për të gjithë. Po të shoh. Ka vend për të gjithë, mendoj unë. Por më përpara e kam pasur dëshirën që po të ta provoja një herë në jetë si eksperiencë reality. Po. Po jo më. Jo më? Jo. Okej. Okay.